تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, e gjithë lavdia I takon vetëm Allahut, ata e lavdërojmë dhe I shprehim lavdi, prej Tij kërkojmë ndihmë dhe prej Tij kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga keqja e vetes sonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Kë udhëzon Allahu s'ka kush e devion dhe kë e devion Allahu s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, I cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e Tij dhe të gjithë shokët e Tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, Ti je I lartësuar dhe I pastër nga çdo emet, ne nuk dim asgjë posa asaj që na ke mësuar Ti. Në të vërtetë, Ti je I gjithdituri, I urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë, na përmirëso gjendjen tonë të rësi dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Vëllezër të dashur dhe të nderuar, siç e dini, është e lajmëruar në orar se do ta kem unë mësimin me temën kapja pas sunetit, ose më saktësisht kapja pas litarit të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe dashuria vllazërore për hir të Allahut në fenë islame. Dhe sipas orarit ka qenë paraparë që të jetë pas namazit të akşamit, mirëpo pasi kemi hapësirë deri në namazin e akşamit, do të mundohemi inshallah ta shkurtojmë atë që kemi pasur ndërmend ta flasim, duke pas parasysh largësinë e shumë prej jush që keni ardhur, edhe vështirësinë e udhëtimit, dhe atëherë pas namazit të akşamit do të jemi të lirë, do thotë kush ka dëshirë mund të qëndrojë që të përfitojmë prej njëri tjetrit edhe mëtej, dhe kush ka mundësi mund të vazhdoj me udhëtimin e tij për vendin e tij, duke lutur Allahun subhanahu wa taala që të gjithë ju t'ju shpërblej me shpërblimet më të mira për mundin, për durimin, siç e përmendi hoxha juaj dhe joni, dhe gjithashtu për secilin hap dhe secilin mund të udhëtimit, pra sepse kemi parasysh fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kush merr një rrugë për të kërkuar dituri, Allahu ja lehtëson atij rrugën për në xhennet. Ne lutim Allahun që na jap sukses për rrugën për në xhennet dhe të na bashkojë në xhennetul firdaus të gjithë ne me të dashurin ton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra në këtë ligjërat të shkurt dhe modeste, do ta përkujtojmë njëri tjetrin për atë që ne ka mësuar Allahu subhanahu wa taala dhe ne ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këto dy çështje me rëndësi, dhe shpresoj që të jenë këto përmbyllja dhe përfundimi I bukur I këtij seminari, dhe lutim Allahun që gjithmonë të na përfundojë secilën çështje me atë që është më e mira dhe të na përfundojë jetën me mirësi. Çështja e parë që duam ta përmendim është rëndësia e kapjes pas litarit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe litari I Allahut është rruga e drejtë që është në librin e Allahut dhe në sunetin e të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Allahu I lartësuar ka thënë: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Do të thënë kapuni të gjithë për litarin e Allahut dhe mos u përçani. "Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Pra dhe kujtojeni të mirësinë e Allahut që ju ka dhënë kur ju ishit armiq me njëri tjetrin, dhe Allahu I bashkoi zemrat tuaja, dhe me dhuntinë e Allahut ju u bët vëllezër. "Wa kuntum ala shafa hufratin min an-nari fa anqadhakum minha." Dhe ishit buz greminës së zjarrit dhe Allahu ju shpëtoi prej saj.
Kedhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Pra kështu Allahu ju sqaron dhe ju qartëson argumentet e tij që ju të udhëzoheni. Allahu i lartësuar ka urdhëruar në këtë ajet gjithë umetin e urdhëron që të jetë i kapur për litarin e Allahut. Dhe secili individ prej umetit e ka obligim që të kapet fuqishëm për librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, prandaj e përmend Allahu si mirësi dhe dhuratë prej tij bashkimin e vërtet. Edhe pasi u përmend sahabeve këtë dhunti që pasi kanë qenë armiq me njëri tjetrin, pasi kanë qenë, domethënë, lufta me njëri tjetrin, ose gjithashtu kanë qenë në përgjithësi njerëzimi ka qenë në lufta, në kacafytje, në armiqësi të fuqishme me njëri tjetrin, me mirësinë e Allahut që i ka udhëzuar në Islam, i ka bashkuar dhe i ka fuqizuar. Edhe kjo është rruga e shpëtimit për këtë ummet, pasi ka ndodhur këto përçarje dhe coptime. Rruga e shpëtimit është kapja për litarin e Allahut. Dhe kurdo që ummeti të kthehet dhe të kapet fuqishëm për këtë litar, edhe këtë që e lidh ummetin me Allahun subhanahu wa taala, nuk ka tjetër përveç se përmes librit të Allahut dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka mundësi të ketë ummeti fuqi ose krenari ose të ketë lumturi apo nderim, nuk mund të jetë ky ummet i nderuar dhe i ngritur në mesin e njerëzve me asnjë mënyrë tjetër përveç se duke ndjekur atë që e ka shpallur Allahu subhanahu wa taala dhe duke u larguar prej përçarjeve, prej atyre që kanë ardhur më vonë. Pra sahabët, si u përmend në ajet, përpara ardhjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk kanë qenë të bashkuar, kanë qenë të, domethënë, arabët në përgjithësi, popujt këta fiset që kanë qenë, domethënë, në gardishullin arabik, edhe në veçanti fiset që kanë qenë në Medinë, kanë pas armiqësi të vazhdueshme. Mirëpo me ardhjen e Islamit dhe me hyrjen e tyre në fenë e Allahut dhe me kapjen e tyre për litarin e Allahut, domethënë janë bashkuar dhe Allahu i ka bashkuar zemrat e tyre. Thotë se kjo është dhurat dhe mirësi nga Allahu. Bashkimi i zemrave është vetëm dhurat nga Allahu subhanahu wa taala. Ka thënë Allahu: "Wa alafa baina qulubihim", Allahu i ka bashkuar zemrat e tyre. "Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta bainahum", do të thonë sigur ta japësh gjithë pasurinë që gjendet në tokë, çdo gjë që ka në tokë, ta shpenzosh, nuk do të kishe mundur të bashkosh zemrat e tyre. Zemrat nuk mund të bashkohen as me dhunë, as me joshje. Zemrat, do të thonë, mund të bashkohen trupat, mund të bashkohen maskat e njerëzve, të bëhen të njëjta, por bashkimi i zemrave është vetëm dhunti dhe dhurat nga Allahu subhanahu wa taala. Prandaj i kujton sahabët, por edhe secilin musliman më vonë ta ketë parasysh se ky bashkim i zemrave ka ndodhur vetëm për shkak të mirësisë së Allahut, për shkak të ndjekjes Kuranit dhe Sunetit. Edhe në këtë mënyrë këta njerëz janë bërë, domethënë, një trup i fuqishëm që ka marrë gjithmonë Allahu ka dhënë fuqi dhe krenari dhe ngritje që janë bërë zotrin të botës, udhëheqës të botës. Nuk janë bërë me asgjë tjetër përveç se me kapje pas Kuranit dhe Sunetit. Mirëpo më vonë janë shfaqur njerëz që e kanë urryer Islamin dhe kanë pasur se nuk kanë rrugë për ta dëmtuar Islamin përveç se me prishjen e këtij uniteti. Edhe ka dalë në fillim Abdullah ibn Sebe, i cili ka shpifur për disa prej sahabeve dhe në veçanti për Uthmanin radhiyallahu anhu dhe ka futur përçarje. Pastaj kanë vazhduar grupacione, sekte të ndryshme, devime të lloj-llojshme, saqë e kanë
coptu umetin dhe është dobësu fuqia e tyre. Edhe është realizuar fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë yushiku an tadaa alaykumul umam. Do të thonë pas një kohe të shkurt do t'ju vërsulen të gjithë popujt. Do t'ju vërsulen, do të thonë duke e thirrur njëri tjetrin. Pra secili prej armiqve vjen për t'i sulmuar muslimanët duke i thirrë edhe të tjerët. Pra që tregon për dobësinë e muslimanëve, se askush nuk ka respekt ose frikë, do të thonë, prej tyre. Pra do ta thirrin njëri tjetrin për t'ju sulmuar ju, siç e thrasin ata, do të thonë, njerëz që duan të hanë ushqim, bashkarisht e thrasin njëri tjetrin. Do të thonë kështu do t'ju vërsulen dhe do ta thrasin njëri tjetrin. Dhe sahabët, duke kuptu fuqinë dhe krenarinë e islamit, kanë thënë e min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah. Do të thonë do të ndodh kjo se në atë kohë do të jemi pak. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bel antum yawma idhin kathir. Përkundrazi ju në atë kohë do të jeni shumë, siç është sot umeti musliman, edhe i dëgjojmë shumë prej njerëzve që quajnë veten thirrës, se shumë krenohen me numrin, edhe thonë muslimanët janë 1 miliard, 2 miliard, disa e shtojnë, disa e paksojnë. Kjo duhet tjetë vetëdijsim për muslimanët. Do të thënë gjithë ky numër i madh dhe gjithë kjo humbje e vlerës, për çfarë shkaku është. Pra ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të jeni shumë atë ditë, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Mirë po, do të jeni vetëm si shkuma e detit, ose si ato mbeturinat e rrëmbimit, të ujit. Më thënë ato nuk kanë ndonjë vlerë, edhe pse janë shumë, se ka thënë Allahu do ta largojë respektin për ju nga zemrat e mosbesimtarëve dhe do ta fusë në zemrat tuaja frikën ose dobësinë që ka shpjeguar se është frika nga vdekja dhe dashuria për dunjan. Do të thonë largimi nga ahireti dhe drejtimi vetëm në interesat e dunjas. Që do të thonë se është dobësim në fetari, largim prej fesë Allahut. Edhe kjo është ajo që ka ndodhur për shkak të këtyre përçarjeve që janë për shkak të largimit nga Kurani dhe Suneti. Edhe ndjekja e shpikjeve të ndryshme ose trillimeve në fenë e Allahut. Domethënë ka ndodhur kjo dobësi dhe ka thonë, siç është në hadithin tjetër, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë këtë poshtrim ose këtë armik që Allahu u dërgon mbi kokë muslimanëve, nuk do ta largojë Allahu hatta tarji'u ila dinikum. Do të thonë derisa ju t'i ktheni fesë suaj. Tjetër nuk ka tjetër rrugdalje, duhet patjetër kthim i vërtet në fenë e Allahut. Se kjo përçarja është nëse muslimanët bashkohen në ndjekjen e Kuranit dhe Sunetit, nuk ka mundësi me ndodh përçarje. Nuk mundet, do të thonë, nëse e ndjekin me të vërtet atë që ka thënë Allahu dhe atë që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto fjalë i kuptojnë dhe i shpjegojnë sipas asaj që i kanë kuptuar sahabët dhe selefët. Nuk mundet me ndodh përçarje asnjëherë. Dhe përçarja ka ndodhur për shkak se janë larguar nga këto parime, siç i dëgjojmë sot, duke thirrur në lloj mentalitete, në lloj ideologji, vetëm nuk bëhet thirrje e vërtet në ndjekjen e Kuranit dhe Sunetit. Edhe Allahu subhanahu wa taala ka thënë wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum. Do të thonë mos u kundërshtoni, pra ndiqeni Kuranin dhe Sunetin dhe mos u kundërshtoni në të, sepse do të dështoni edhe do t'ju largohet fuqia. E ka thënë Allahu innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Do thënë ata që e kanë përçarë fenë e tyre dhe janë bërë grupe, do të thonë te ata
nuk ke lidhje me ata as pak. Ka thënë: "Wa aqimus salata wa la takunu min al-mushrikin, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun." Do të thonë, faleni namazin, kryeni namazin dhe mos u bëni prej mushrikëve. Mos u bëni prej mushrikëve, të cilët e përçan fenë e tyre dhe u bën në grupe, duke qenë secili grup i lumtur me atë që e ka për vete. Secili kapet me fanatizëm për ideologjinë dhe parimet e grupit të tij dhe nuk do t'i kthehet librit Allahut dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky është problemi për cilin na ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Domethënë mos u bëni të tillë si mushrikët. Mushrikët secili ka shpikur një të adhuruar dhe ka shpikur një lloj të adhurimit, edhe është kapur fuqishëm për atë. Edhe ka thonë, kjo është e mira, të tjerët nuk janë në rregull. Edhe grupi tjetër gjithashtu ka shpikur një tjetër shpikje bidat, domethënë edhe ka thonë kjo e jona është e mira, të tjerët nuk janë. Në këtë mënyrë, domethënë ka ardhur gjendja e muslimanëve, që secili e ka një rrugë, një ideologji dhe nuk i kthehet për këtë Kuranit dhe Sunetit, por pretendon se e tyrja është e sakta, të tjerët nuk janë të saktë, edhe asnjëherë nuk kthehen ashtu si na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Ka thënë: "Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu." Do të thonë, nëse keni kundërshtim, pra patjetër kundërshtimet ndodhin mes njerëzve. Kuptimet e njerëzve janë të lloj-llojshme. Por kur keni kundërshtim për çështje të fesë, atëherë kthehuni që ta zgjidhni atë kundërshtim te libri i Allahut dhe domethënë aty thuhet te Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do thotë te Kurani dhe te Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky është përfundimi më i mirë dhe zgjidhja më e mirë. Ndjekja e rrugës Allahut, ndjekja ose kapja për litarin e Allahut është argument për dashurinë e njeriut ndaj Allahut subhanahu wa taala. Do thotë edhe ndjekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç është në ajetin e njohur për të gjithë. Pra Allahu ka thonë: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni", do të thuaj nëse jeni që e doni Allahun. Pra nëse pretendoni se ju e doni Allahun dhe e doni adhurimin e Allahut, atëherë ndiqeni sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë nëse e ndiqni atë, yuhibbukumullah, do t'ju dojë Allahu dhe do t'ju fal gjunahet. Dhe argumentet për rëndësinë e pasimit Kuranit dhe Sunetit janë të shumta dhe gjithashtu sqarimet, fjalët e dietarëve janë të shumta. Dhe kjo është vetëm një përkujtim i shkurt dhe shkurtim i kësaj ligjërate. Do të përmendim diçka edhe për çështjen tjetër, që është dashuria vllazërore në Islam, edhe dashuria, do të thonë, që është për hir të Allahut subhanahu wa taala. Ata të cilët ndjekin Kuranin dhe Sunetin, patjetër se duhet të kenë dashuri mes veti, dashuri të vërtetë dhe të sinqertë, që është për madrinë e Allahut subhanahu wa taala. Pra, ata që ndjekin Kuranin dhe Sunetin dhe ndjekin sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe radhiyallahu anhum, do të thonë duhet ta ndjekin shembullin e tyre që e ka përmendur Allahu në Kur'an. Ka thënë Allahu: "Muhammadur Rasulullah", do të thonë Muhamedi është i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. "Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum", kurse ata që janë me të janë të fuqishëm kundër mosbesimtarëve dhe të mëshirshëm mes veti. Pra janë të fuqishëm, të paluhatshëm, të pafriksuar kundër mosbesimtarëve, të vendosur gjithashtu pa kompromis kundër mosbesimtarëve dhe janë të mëshirshëm për njëri tjetrin. Nuk janë të ashpër dhe të vrazhd, edhe nuk i japin përparësi egos vet përpara vëllezërve të vet, por janë të mëshirshëm me njëri tjetrin. Tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana
do të thonë ata vazhdimisht ishe në ruku dhe sejdë, duke i kërkuar mirësitë dhe kënaqësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Edhe u duken shenjat në fytyrë, do të thonë fytyra atyre ndriçon nga gjurmët e sejdës. Dhalika mathaluhum fi at-Tawrah. Do të thonë ky është shembulli i tyre që është dhënë në Teurat. Pra Allahu i ka përmendur sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Teurat, përpara se të ekzistonin sahabët. Wa mathaluhum fi al-Injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi. Kurse shembulli i tyre në Injil është si një bim që është, do të thotë, është mbjellur, e ka nxjerr trupin e saj dhe ka filluar të fuqizohet, është shtrëngu, fastawa ala suqihi, dhe është drejtuar në trupin e tij, yu'jibu az-zurra'a li yaghidha bihim al-kuffar, edhe do të thonë ka ardhur në nivelin që u ka pëlqyer atyre bujqve që e kanë mbjellur, edhe kjo është për ti mllefosur mosbesimtarët. Pra ky është shembulli që është dhënë për sahabët në Injil, dhe shembulli që është dhënë në Teurat më përpara, siç u përmend, më thënë se cilësia e tyre është që janë të dashur dhe të mëshirshëm me njëri tjetrin. Pra shembujt për jetës sahabëve janë të shumta. Më thënë kur e shohim vllazërinë dhe dashurinë e çuditshme mes tyre, megjithse ata kanë qenë, më thënë që nuk janë njohur përpara, ose kanë qenë armiq përpara. Dhe të kanë ardhur muhaxhirët dhe ensart me nxitim dhe me zemër të lumtur, e kanë ndarë gjysmën e pasurisë së tyre menjëherë për vëllezërit e tyre prej muhaxhirëve. Edhe prandaj Allahu i ka përmendur dhe ka thënë yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Do të thonë ata u japin përparësi të tjerëve para vetes së tyre, edhe pse kanë nevojë, do të thonë, të veçantë për atë që e ndajnë me të tjerët. Kanë nevojë të veçantë, mirë po, u japin të tjerëve që i shohin si nevojtar. Do thotë kjo është ajo që i ka mësuar ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe na ka mësuar ne, dhe sahabët na kanë dhënë këtë shembull për afërsi, dashuri dhe mëshirë mes veti, dhe kur ai që është i sinqert në dashuri me besimtarët, do të jetë gjithashtu i sinqert në qëndrueshmëri dhe fuqi kundër mosbesimtarëve. Kurse ai që ka dobësi te njëra ka edhe te tjetra. Më thënë ishe se kur vjen puna me mosbesimtarët ose me bidatxhit, do thotë, ato të njëjtat argumente dhe të njëjtat parime vlen edhe për muslimanët mes veti, do të thonë përballë mosbesimtarëve, edhe për selefit mes veti përballë bidatxhive. Pra nëse bëhet fjalë për grupet e devijuara, më thënë i shohim se janë shumë tolerant, të mirëkuptueshëm, madje edhe kur bëhet fjalë për mosbesimtarët, shumë prej atyre që e quajnë veten thirrës në Islam, do të thënë kanë mirëkuptim për mosbesimtarët, edhe thonë këta janë vëllezërit tanë, s'ka lidhje pse janë prej një feje tjetër. Kurse kur vjen puna te njerëz të sunetit, kur bëhet fjalë për pasuesit e sunetit, i quajnë me emra vehabia dhe të tjera, atëherë për ata nuk ka mirëkuptim, nuk ka tolerancë. Edhe sjellin argumente se feja jonë është tolerante ndaj feve të tjera, kurse këto argumente i harrojnë kur bëhet fjalë për muslimanë, për pasuesit e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për thirrësit e tauhidit, aty nuk ka argument për tolerancë. Kurse për mosbesimtarët, do të thonë, din argumente të shumta, që nuk janë argumente, do të thonë janë shtrembrime të fjalëve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur e themi këta, kjo nuk do të thotë se muslimani ose pasuesi sunetit ja do të keqen të gjithë të tjerëve. Në realitet, pasuesi sunetit është njeriu që më shumë të ja do të mirën të gjithëve. Pra si është pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam, dhe shembulltyra ynë sallallahu alaihi wasallam, ka thënë Allahu: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin."
Më thënë të kemi dërguar vetëm si mëshirë për botët, për të gjithë. Edhe pasuesit e tij janë mëshirë për të tjerët. Edhe kjo afërsia mes veti dhe qëndrueshmëria ose paluhatshmëria ndaj të tjerëve është mëshirë ndaj tyre. Nëse përndryshe do të thonë i zbusim parimet, atëherë, siç kemi thënë edhe tjera herë, është tradhtim ndaj të tjerëve. Pra ne nuk e duam shkatrimin e të tjerëve. E duam udhëzimin dhe shpëtimin e të gjithë njerëzve. Duam që të gjithë ta ndjekin besimin në Zotin e vetëm dhe ta veçojnë atë me adhurim dhe që t'jenë të shpëtuar. Pra pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka vizituar një fëmijë ose një çun, do të thonë prej jahudive, dhe ka thirrur në Islam. Dhe kur ai ka pranuar Islamin para vdekjes, ka qenë gëzim për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Dhe ka thënë alhamdulillahi alladhi anjahu, ose si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, do të thonë lavdi Allahut që e shpëtoi atë për shkakun tim. Do të thonë ka dashur për secilin njeri, e ka dashur dhe e duam udhëzimin për secilin dhe kjo është nga mëshira që e kemi për të tjerët. Prandaj vetëdijshmëria jon edhe paluhatshmëria është mëshirë për të tjerët. Nuk është egërsi, siç paraqesin, domethënë njerëz të tekfirit dhe xhavarixht, grupet e ndryshme terroriste e paraqesin Islamin sikur është egërsi për t'i shkatruar të gjithë. Kjo nuk është e vërtetë. Edhe argumentet dhe kuptimi është më i fuqishëm se këto grupe i përdorin mosbesimtarët për ta prish imazhin e Islamit. Domethënë i sjellin këta njerëz që nuk kanë njohuri për Islamin, as nuk kanë praktik për Islamin, nuk e praktikojnë domethënë, mirë po flasin në emër të Islamit me fjalë dhe bëjnë vepra në emër të Islamit që Islami i lufton. Jo vetëm nuk themi se Islami është i pastër prej tyre, s'ka dyshim, po është Islami që i lufton ato veprime që i bëjnë këto grupe terroriste. Por këto qëndrojnë edhe vazhdojnë të veprojnë dhe në emrin e tyre sulmohen pasuesit e vërtetë të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Më thënë, ata që duan të shpëtojnë njerëzit nga shkatrimi dhe devijimi, ata janë që sulmohen, më thënë duke e përdor imazhin që e japin këta njerëz të devijum, që ja mbeshin Islamit. Pra shikoni edhe lufta në Islam ka luftë. Edhe lufta është zgjidhja e fundit, ku nuk ka rrugdalje tjetër. Mirëpo atëherë kur janë musliman të detyruar për luftë, pra nuk jemi as, si thonë, mohues të luftës, as frikacak, edhe lufta është, domethënë, zgjidhje, kur s'ka zgjidhje tjetër. Mirëpo kjo luftë është luftë e pastër dhe e ndershme, me dinjitet. Domethënë Islami na ka ndaluar prerjen e druve dhe shkeljen e të mbjellurave. Mos flasim, domethënë s'ka nevojë të themi se ka ndaluar vrasjen e fëmijëve, vrasjen e grave, vrasjen e murgjve nëpër kishat e tyre ose nëpër sinagogat e kështu me. Këtë na ka ndaluar Islami. Na ka mësuar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam për këtë. Cila luftë tjetër që nuk është sipas këtyre parimeve e ka këtë mëshirë. Më thonë, shikoni çka veprojnë ata që na akuzojnë Islamin tonë se është egërsi dhe është shkatrim. Si veprojnë ata? Nuk zgjedhin, domethënë, a u del përpara foshnja duke pirë gji, ose u del plaku që dridhet, nuk mund drejtohet, ose u del gruaja, ose u del ose janë njerëz në spital, domethënë njerëz me smundje të rënda kështu me radhë, i korrin të gjithë me raketat e tyre, me armatimin e tyre, nuk e zgjedhin askënd. Kurse Islami ne ka ndaluar këtë lloj të luftës. Por siç thash, lufta ndonjëherë është zgjidhje, nuk ka tjetër rrugdalje, por ajo luftë ka parime madhështore. Edhe kjo është e vetmja e pastër.
Po, do thotë tema është për forcimin e vllazërisë dhe dashurisë vllazërore mes muslimanëve, mes pasuesve të sunetit, mes selefive, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të jemi si një trup i vetëm, që kur ankohet një pjesë e trupit, i gjithë trupi i përgjigjet asaj pjese me zjarrmi, me, domethënë, pagjumësi, domethënë solidarizohet i gjithë trupi. Kështu na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të jemi mes veti solidar, që na vëmb dhimbja e vllajt, na gëzon gjithashtu gëzimi i vllajt tjetër. Thotë kjo është që muslimanët jenë, si është në hadithin tjetër, si ndërtesa që e përforcon njëra pjesën tjetër. Domethënë secili e di se ndërtesa nuk bëhet vetëm me një shtyllë ose vetëm me dy shtylla, duhet patjetër të gjitha ato të jenë të lidhura mes vete që të qëndrojë. Në këtë mënyrë qëndron shoqëria islame duke e përforcuar njëri tjetrin, duke ia dashur të mirën, duke e këshilluar për të mirën, duke urdhëruar për të mirë, duke ndaluar nga e keqja, gjithashtu duke u lutur thot për vëllezërit, të gjithë ata që kanë vështirësi ose ndonjë problem, domethënë duhet edhe të tjerë të luten për ta. Edhe kjo rrjedh nga dashuria ndaj Allahut subhanahu wa taala. Domethënë nëse njeriu ka dashuri të vërtetë për Allahun, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka dashuri të vërtetë për fenë e Allahut, atëherë patjetër do të ketë dashuri për vëllezërit besimtar, vëllezërit selefi. Dhe kur është kjo dashuri, atëherë patjetër ka, domethënë, siç thamë, qëndrueshmëri, paluhatshmëri kundër devijimit, kundër bidatit dhe kundër kufrit, sepse bidati dhe kufri vijnë nga burimi i njëjtë, si ka thënë Sheikhul Islam Ibn Taymija, al-bid'u mushtaqatun min al-kufri wa ayilatun ilayhi. Do të thonë, bidatet burojnë nga kufri dhe përfundojnë te kufri. Do të thonë, bidati nuk është tjetër rrugë përveç se rrugë e kufrit. Ezanin ata thirrën. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu thot në ditën e gjykimit, "Aina al-mutahabbuna bi jalali." Do të thonë, ku janë ata që duheshin për madhrinë time. Çka do të thonë kjo?
Pra Allahu subhanahu wa taala thret në mesin e njerëzve për t'i dalluar ata që janë dashur për hir të Allahut. Dhe thot el mutahabbun bi jalali. Do të thonë ata që janë dashur mes vete për shkak të madhrimit tim. Do të thonë ata që e duan besimtarin vetëm se është besimtar, e duan pasuesin e sunetit vetëm se e pason sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thotë se ata janë që e madhrojnë me të vërtet Allahun subhanahu wa ta'ala. Përndryshe, kur ka mungesë të madhrimit të Allahut, atëherë njeriu madhron diçka tjetër, e madhron dunjan ose interesin, edhe atëherë i do njerëzit për interesa dhe për dunjan. Kurse ai që e madhron Allahun me të vërtet, i do njerëzit për madhrinë e Allahut. I do ata të cilët e madhrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Ka thonë, pra ku janë, thot Allahu, ku janë ata që duheshin për madhrinë time, sot i fus në hijen time, këtë ditë kur nuk ka hije tjetër përveç hijes sime. Dhe ky është nderim i madh. Do të thonë kjo është në ditën e gjykimit para hyrjes njerëzve në xhenet. Dhe hyrja në xhenet gjithashtu është e kushtzuar me dashuri për hir të Allahut. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi bi yadi", pashahat në dorën e të cilit është shpirti im. Betohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Allahun. Kurse ne i besojmë edhe pa u betu. Dhe ky betim, do të thonë, është përforcim i asaj që thuhet. Ka thënë la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Nuk mund të hyni në xhenet përderisa nuk besoni. Pra kushti për të hyrë në xhenet është imani. Pa iman nuk hyhet në xhenet. Akidja e saktë e Kuranit dhe Sunetit dhe akidja e sahabeve dhe selefit. Përndryshe pa këtë nuk hyhet në xhenet. Mirpo edhe kjo nuk plotësohet, ka thënë wala tu'minu hatta tahabbu. Pra nuk mund të jeni besimtar të vërtet përderisa nuk duheni mes veti. Ela adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Më thënë doni t'ju mësoj diçka që nëse e veproni do të shtohet dashuria mes jush, afshu salama bainakum. Do të thonë ndajeni selamin mes jush. Ky është një shkak për shtimin e dashurisë. Do të thonë selam për secilin njerit sunetit, siç kanë vepruar selefët, si ka thënë Sufjan al-Thauri, pra kur e sheh një pasues sunetit në lindje ose në perëndim, dërgoj selam nga unë, sepse do të thonë njerëz të sunetit janë të paktët, ose si ka thonë, pra dashuria e vërtet, kur e sheh vllajin selefi, pasues të sunetit, do të thonë shkakton që të të buzëqesh fytyra, ta thush selamin, do të thonë që del nga zemra. Atëherë, kjo shkakton shtim të dashurisë. Dhe po ashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka thënë Allahu, si thon atë hadith kutsi, "Aina al-mutahabbuna bi jalali", do thotë ku janë ata që duheshin për madhrinë time. Po ashtu në tjetër hadith ka thënë "Al-mutahabbuna fi jalali lahum manabir min nur". Do të thonë ata që duhen për madhrinë time kanë koltuk ose pozita të dritës në cilën ngrihen ata. Thot yaghbituhum an-nabiyuna wash-shuhada. Do të thonë janë të tillë të cilëve u kanë lakmi pejgambert dhe shahidat. Ata që janë dashur me të vërtet për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është shkak për fitimin e dashurisë Allahut, se ka thënë Allahu në hadith kutsi, "Wajabat mahabbati lil mutahabbin fiyya wal mutajalisin fiyya wal mutabadhilin fiyya wal mutazawirin fiyya." Do të thonë, është obligim dashuria ime për Allahu subhanahu wa taala, ja ka bërë vetes që të doj këta njerëz, do të thonë e kam bërë obligim dashurinë time për ata që duhen për mua, për hir të Allahut, do të thonë, dhe ata që rrinë bashk, el mutajalisin, do të thonë ata që janë ulur bashk për hir të Allahut, dhe ata që el mutabadhilin, do të thonë ata që i japin njëri tjetrit dhurata ose do të thonë çdo gjë prej shpenzimeve të kësaj dunjaje për hir të Allahut, dhe el mutazawirin fiyya, edhe ata që vizitohen, ata që e vizitojnë njëri tjetrin për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala.
Thotë shikoni çfarë këto gjithashtu shkaqe që shtojnë dashurinë, domethënë çfarë vlerë të madhe. Domethënë ajo nëse bëhet për hir të Allahut, dashuria, ndenja me vëllezërit, vizita e njëri tjetrit, dhurata për njëri tjetrin, domethënë janë që e shtojnë dashurinë dhe e shkaktojnë dashurinë e Allahut subhanahu wa taala për robin. Sepse ai me të cilin rri ka ndikim të madh. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shembulli i xhelis, domethënë atij me të cilin rri ulesh, domethënë për të qëndruar, për të kaluar kohë me të, është si shembulli i bardhësit të miskut dhe atij farkatarit. Domethënë bardhësi i miskut ose shitësi i miskut, ose do të dhuroj diçka, ose do të blesh prej tij, ose do të ngjitet era e mira, ose do të ndjesh ti erë të mirë. Kurse kur të rish me farkatarin, ose do t'i djeg robat, ose do të marrësh erë të keqe prej tij. Prandaj për këtë shkak vizita me njëri tjetrin, vizita domethënë te vëllezërit, dashuria për hir të Allahut, këmbimi i dhuratave, edhe ndeja me vëllezërit për hir të Allahut, për të përfituar, domethënë për ta përkujtuar njëri tjetrin, siç janë ulë sahabët, e kanë përmend Allahun, i kanë përmend mirësitë që u ka dhënë Allahu, kanë përmend diçka prej çështjeve, domethënë të fesë Allahut. Kjo është ajo që sjell sukses me të vërtetë. Përndryshe, domethënë nëse Allahu ta do të mirën ty, domethënë të ka dashur dhe të ka mëshiruar, të jep ndihmë për t'i kryer këto punë. Edhe të jep sukses, domethënë që t'jesh i afërt, i dashur me vëllezërit. Përndryshe nëse e gjen të vështirë qëndrimin me vëllezër selefi, e gjen të vështirë domethënë bisedën me selefit, duke e menduar çështje të dunjas, duke menduar se ai nuk më ka respektuar, se më ka respektuar, se më ka shikuar kështu, më ka shikuar ashtu. Domethënë kjo është argument se Allahu nuk të ka dhënë sukses. Domethënë do të thotë se je larg prej dashurisë dhe prej mëshirës së Allahut subhanahu wa taala. Domethënë pra dashuria për vëllezërit pasues të sunetit është argument se Allahu do ty. Dhe mungesa e kësaj dashurie është argument se je larg prej saj. Dhe kjo dashuri, domethënë, duhet të shkaktojë që t'ja duam të mirën njëri tjetrit, duke ja mësuar që i bën dobi, siç ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka thënë Muadhit radhiyallahu anhu, wallahi inni la uhibbuk. Domethënë, wallahi unë ty të dua, prandaj ta mësoj këtë çështje që mos e lër asnjëherë në fund namazit pa thonë Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Më thonë Allah më ndihmo për që të përmend, të falenderoj dhe në mënyrën më të bukur të ta adhuroj. Do të thonë kjo dashuria që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është betuar se unë ty të dua për hir të Allahut. Prandaj ta mësoj këtë që të bën dobi. Edhe në këtë mënyrë duhet, do të thonë, dashuria mes vëllezërve dhe dashamirësia, do të thonë duke ja dashur të mirën, sepse ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk është besimtar, si thante hadithi, nuk jeni besimtar derisa të duheni mes veti. Edhe në hadith tjetër, nuk është besimtar ai që nuk ja do vllajt vet atë mirë që e do për veten e tij. Prandaj prej sunetit është që ta informosh vllajën tënd, t'ja përsëritësh këta se unë dua për hir të Allahut, t'i japësh këshilla, do të thonë ta shoh secili prej vëllezërve, të shoh prej vllajt vet se është duke orientuar ka e mira, duke i dhënë këshilla dobishme. Do të thonë nëse takohesh me vllajën tënd edhe ja jep një këshill të mirë me fjalë të butë, duke i treguar se kjo është nga dashuria ndaj tij, kjo padyshim se e shton dashurinë dhe afërsinë mes vëllezërve. Edhe për këtë çështje kemi, do të thënë, argumente dhe tekste të shumta nga Kurani dhe Suneti që mund t'i gjeni vazhdimisht, edhe besoj shumë për këtyre që i përmenda ju i keni mësuar shumë herë dhe i dini, mirë po përkujtimi është i mirë për vëllezërit dhe
shpresoj që këto këshillat jenë përmbyllje e bukur për këtë seminar, sepse qëllimi i diturisë, i marrjes diturisë është puna sipas asaj diturie. Në qëllimi i mësimit diturisë është vepra, nuk është qëllim dituria në vetvete, por është qëllim, do të thonë, që është si mjet për arritjen e veprës, dhe vepra është mjet për të arritur kënaqësinë e Allahut dhe xhenetin e Tij. Edhe prandaj ajo që është me rëndësi dihet në gjitha mësimet, gjitha rregullat, normat që mësojmë, do të thonë, duhet ta dimë se me këtë e mësojmë si ta ndjekim Kur'anin dhe Sunetin, dhe mësojmë si ta forcojmë me të vërtetë dashurinë dhe afërsinë mes vëllezërve, mos bëhemi të egër edhe dashakeq, që mezi presim që dikush të gaboj ose të rëshqas, që ta sulmojmë edhe ta dënojmë, ta ndëshkojmë, por edhe nëse njerëzit gabojnë, sidomos kur gabojnë për çështje personale, gabon ndaj meje dikush, do të thonë duhet të jemi falës, bartës, do të thonë u fol për durimin, për etika, për këshillat lloj-llojshme të selefit, u folën, do të thonë, çështje të rëndësishme, duhet ti mbajmë mend, ti mësojmë dhe ti zbatojmë. Do thotë duhet të jetë rruga dhe veprat të jenë për të arritur kënaqësinë e Allahut, të jenë sipas Kuranit dhe Sunetit, do të thonë me sinqeritet dhe në përputhje me Kuranin dhe Sunetin, dhe sjelljet ndaj njerëzve gjithashtu sipas Kuranit dhe Sunetit. Pra ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se morali i mirë është që t'ua bësh njerëzve atë që dëshirojnë njerëzit ta bëjnë ty. Mos e bën një vepër, një sjellje, ose mos e thuaj një fjalë që ti nuk do të ishe kënaqur dikush ta thotë për ty, ose ta bëj atë sjellje ndaj teje. Por bëhu durimtar dhe sakrifikues për arritjen e kënaqësisë së Allahut subhanahu wa taala. Elusim Allahun që këto takime t'i bëjt bereqetshme për ne, t'i bëjt sinqerta për fytyrën e Tij dhe t'jenë në mizanin e veprave të mira për ne të gjithë në ditën e gjykimit, dhe Allahu ju shpërbleft me të mira për sakrificën, lodhjen dhe për respektin gjithashtu, për dëgjimin e bukur, dhe gjithashtu në bëni halal për mangësitë dhe vështirësitë që i keni hasur. Elusim Allahun që me këto t'jeti kënaqur me ne. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.